Demokratët e grupit të rithemelimit në Elbasan janë rikthyer në shtëpinë e tyre, në Selim Blunga ku është mbajtur takimi i parë në kuadër të zgjedhjeve që po kryen brenda strukturave të kësaj force. Është një mbledhje në vazhdim të organizimit të zgjedhjeve të brendshme në Partinë Demokratike për nivelet e ndryshme të saj, përshkuar më pas në kuvendin e përcaktuar të datës 30 prill, që do jetë një kuvend statutor, por edhe zgjedhor në disa nivele. Në nisje të takimit, deputeti Luciano Boçi, i cili ishte ndër të parët që u bashkua foltores, u shprej lumtur për rikthimin në shtëpinë e demokratëve, duke shprehur bindjen se si pasojë e këtij aksioni, së shpejti PD do të marrë drejtimin e vendit. Si ndihet njeriu në shtëpinë e vet, komod, pse jo i gëzuar dhe i rrethuar nga miqt, nga ata njerëz me cilët ndan idealet, ndan problemet, ndan se jo ide dhe vizionet politike për të ardhmen, për të realizuar atë që gjithë demokratët e duam, jo vetëm njerëzit që janë sot prezent, kryetarët e grup seksioneve, por dhe antarët e thjesht, që është ardhja e PD-s në drejtimin e vendit, gjë për cilën ne jemi duke organizuar, duke punuar, duke u bashkuar, dhe sigurisht që në një të ardhme të afërt duke realizuar dhe do të realizojmë. Dorheqja e Lulzim Bashës kanë zier thuese nga jeta politike mbështetësit e ti, por Boçi ndan mendimin se zëra ndryshe duen respektuar. Janë zëra që duen respektuar, tashmë Komisioni i Rithemelimit, jo njëherë, po disa herë ka shprehur edhe bindjen e ti që në një parti mund ketë edhe fraksione, mund ketë dhe zëra ndryshëm, por e rëndësishme është këto zëra të ndryshëm të jenë zëra që çojnë ujë në mullirin e PD-s për bashkimin e saj, organizimin dhe arritjen e qëllimeve më të larta. Në fund, Luciano Boçi ftoi demokratët të bashkohen për të mirën e Partisë Demokratike, që do kryesojë aksionin politik që do të sjellë rotacionin në vend. Kujtojmë se kryetari i PD-s në Elbasan Eugen Isaj i qëndroi deri në fund besnik Lulzim Bashës, ndërkohë që kjo që ndodhi në Elbasan po zhvillohet në të gjitha degët e Partisë Demokratike në rrethe.